Combien ça coûte cette maison? Ouais. Il a pas elle, elle ça coûte. Elle, ça, je sais pas. Yes, moi je connais pas, elle ça coûte 1000 40 40 000 40 000 euros. Ouais, 40 000 euros. C'est cher, hein. Quel est le prix de ces lunettes? De ces lunettes. te donne comme foot de ces lunettes? Ouais, avec tu le ciseau, non? Combien ça coûte ce chapeau? Ce chapeau. Ce chapeau. Ça coûte. Il coûte. Il coûte. Il coûte. Hein? Il coûte 5 euros. 5 euros. 5 euros. C'est que tu as un peu combien ça coûte 3 chaises? Ça coûte une très carique. Ah, combien ça coûte? C'est 3 chaises. Au secteur tricarique. C'est 3 chaises. Oh, c'est combien ça coûte les 3 chaises? Tu joues. Les 3 chaises. Mais, t'en as d'autres qui étaient là? Yeah. Vas-y. Ouais, ça va. Juste question, pas j'ai comme ça. Combien ça coûte l'appât? Lapin ou le pain? C'est mon de lapin, je l'ai pris. Mon de le pain, pourquoi? Mais, hein? Le pain, je bouca, lapin, l'ai pris. Je dois dire que tous les jours, c'est la dit libre. Si tu veux le chez libre. Ok, ça va, merci. Combien ça coûte les ordinateurs portables? L'ordinateur portable. Portable. Ouais. Bon. Combien ça coûte une pachette de biscuits? Combien ça coûte des baskets Nike est-elle à droite Adidas? Très bien. Osman? Merci. Prof. Acum degeam? Unui cumbo po nuk e di tash, unë që I vrejt atë një gabimin që nuk e kum shtukit se, unë që cumbo combia coûte un paire për shembull de pantallonës. Combia tash nuk e di akom, domethënë është mira, duhet me pas se coûte. Combien coûte? Ose combien ça coûte? S'ka problem. Vetëm combien duhet me qenë. Po. Tani combien coûte un paire basket? Combien coûte un paire de t-shirt? Një parë, no. Un t-shirt. Se një parë majica nuk shkon veç me bu un t-shirt. Ouais, un t-shirt, ça va. Un t-shirt, oui. Profi kumbo pyetje, po përgjigjet nuk është problemi të thonë edhe kështu. Mirë, përgjigjet. Besoj që I den do thotë vetëm shpjegimin, ja, pa rëndësishme është mu ditë jo mu pyet. Mirë, këtu kemi le lien entre les mots, pra lidhjen mes fjalëve. E shihni si lidhet, c'est un objet, hein? Tu as un ami, këtu, un ami. Cet objet est très beau. Son ami, këtu lidhet, a une affiche. Cette étagère. Këtu kemi cette étagère, lidhet. Et là, shumë e bukur? Po. Shumë e mirë, shumë e bukur. Et là, un petit ami. Këtu kemi petit ami. Hein? Mirë, mësimin e 7 a keni kuptu? Profesorja ka qenë ke përemrat doktor. Edhe çmimet pak, ha? Edhe çmimet, po, sa kushton edhe të kthejmë përgjigje. Mirë, këtu është mësimi 8, detyrat e 7 që duhet t'i kryeni në libër të punës, 2 faqe.
Mirë, do të kalojmë te le coin des artistes. Kemi këndin e artistëve. Kemi një film, fait La Môme, un film d'Olivier Dahan avec Marion Cotillard et Gérard Depardieu. Je sais que Gérard Depardieu est que toi, je me femme. Un acteur très célèbre en France. Tous les Français le connaissent. Il a quitté la France, il a déchiré le passeport français, il est allé en Russie, hein, à cause des taxes, parce que la France a des taxes très élevées, hein, ou bien très élevées pour ses habitants. Franca ka taksa shumë të larta për banorët e saj, kështu që ky ka braktisë Francën dhe ka ikur në Rusi, duke e shkruar pasaportën franceze dhe deklaruar që nuk është francez. Pas sa vitesh u kthy nga Rusia për në Francë pra. Mirë, La vie en rose, ka jeta në trëndafil. Kjo është një shprehje në frëngjisht, signifie pra une personne qui est optimiste. Nën kupton një person që është optimist, ha? Edhe shan jetën pra d'une façon positive, ok? La couleur rose pra s'approche toujours de la gaieté ou l'apaisement. Pra ju afrohet shumë qetësisë edhe gëzimit. Kështu është edhe kuptimi La vie en rose. Pra personi i cili e shën jetën në mënyrë optimiste dhe në një mënyrë të qetë. Choisissez une photo du film La Môme et décrivez-la. Zgjedhni një foto nga filmi dhe përshkruani. Para se ta përshkruajmë, do ta lexojmë këtë. Faites associer chaque texte à une des photos. Lidhni secilin tekst nga njëra nga fotot. Fillon Edvini e lexon deri këtu. Edhe përkthen natyrisht. Edvin, tu es là? Mirë, vous m'entendez ou pas? Më dëgjoni? Oui. Edvin, atë lexo Po. deri këtu. Lexo deri Si, këtu. pro. Si, hein? Si, tu m'entends. Ue. Per l'imano italiano. No, si, i tha dhe No, frëngjisht. edhe frëngjisht. Ah, sekondit. Si, pra është po, po. Po, i njëjti kuptim. Me uj. Vazhdo të vjen deri këtu lexo. Edvini na iku, vazhdo vllaznim. Ça va? Deri këtu. Prej fillimit, po. Po. Les femmes est au centre de la photo et l'homme est à côté d'elle à gauche. Il porte des vêtements noirs. Elle porte un chapeau. Un chapeau. Un chapeau. Ouais. Një femër është në qendër të fotos dhe burri është à côté de Afër saj. Afër. Ça va, merci. Dhe burri është afër saj në të majtë. Il porte des vêtements noirs. Il porte. Ajo ka veshur rroba të zeza. Ata kanë ajo ka një ashtu një kapele. Profesor, kjo doja para el, çka kuptimi jep? Sigur më thonë të saj, sigur në se themi del, të saj. Afër saj. Po ja pra mikrofonin para s'ka përgjigjesh. Mirë, deri ku e lexove ti? Chapeau. Un chapeau. Mirë, ndala këtu, vazhdo këtu të vjen. A të tregoj cilën foto po? Ja, të lexojmë deri në fund,
Ça va. Sur la table, il y a de verres et de fleurs. Une autre femme est à Bien, hein? côté, Autre femme. autre femme Mhm. est à côté de la femme au chapeau. C'est la photo. Në tavolinë ka gota dhe lule. Një grua tjetër është afër gruas me kapele. Është e foto se është kjo foto. Mirë është, cila është? B. This is foto me B-ja. Kjo është B-ja, po. Mirë. Osman lexo deri këtu. A ban veç me pyet prof për një Patjetër. fjalë, Po. asi tani harroj. Ç'kjo autre? Autre. Tjetër, ha? Po, Tjetër. po. Tjetër, Do a? Pra një grua tjetër. Autre frëngjisht shënon aty tjetër. Fjalë tjera keni? Pa njërë fjalë tjera. Kam dy profesor. Po? A kam nga nëse notre, mos është në kuptim tjetër, notre. Notre yni. Ne kemi mësu këtë notre. Jo, Për emra kam fjalën këtu në Francë kur më thon notre, më duket sikur po më thon tjetrën, prandaj. Mos të kanë thonë l'autre. Lot tjetër, Kjo është si më thonë tjetrën ose tjetra. lot. Ndërsa notre është yni. Po notre yni, po lot. L'autre. A me fillu, prof? Fillat deri këto lexo. Il y a un homme et une femme. Le homme porte une chemise blanche. Il n'a pas de lunettes. Il n'a pas de... Lunettes, hein? Oui. Ouais. Il n'a pas de... Il n'a pas de chapeau. Chapeau, oui. Do më thonë pro, po thot që është një burr me grian. Mirë, është një burrë dhe një grua. Po, Burri i bardhë, këmishë të bardhë, s'ka të syze. bardhë, nuk ka syze dhe nuk ka kapel. Mirë, vazhdo Don. La table est entre l'homme et la femme. Sur la table, il y a deux cafés. Mirë, lexo këtë Ilja. Il y a deux cafés deux faits. C'est la photo un Numéro? A. Non. Non, B. Non. B. Ata për kësej prof tani në shumë. Në tavolinë, Tavolina është në mes, ha? në mes të burrit dhe gruas, Mirë, mbi tavolinë. mbi tavolinë ka Kafe. dy kafe edhe çaj. Vetëm kafe, jo dy. Ha? Aha, okay. Ka kafe dhe çaj. Çaj. Është foto. Kjo është foto B-ja s'ka mundësi më kona asaj, ja? Jo. Është kjo. Ë. Shën kjo? Eja. Eja. Ë. Kjo këtu, ha? La foto ë. Okej, unë s'kom dalë për mas në qytetë. Fal. Tash Do të thonë është e. Ju zgjedhni njërin nga fotot. Për shembull, mund ta merrni njërin nga këto dyja. O, mo, bro. Ose njërin nga këto trija, edhe përshkruani çfarë ka në foto. Pra cilën doni? Ja dërgoj edhe në Skype për ata që s'kan librat.
është një. Pra me pak fjali për shkrumi çfarë sheni në foto. Orën tjetër do të dalim në një kapitull të ri. Shpresoj që do të arrijmë ta përfundojmë edhe teçin. Kemi l'appartement à louer me apartament. Kështu që ju kërkoj që të bëni përsëritje sa më shumë nga 2 kapitujt e parë. Shanteraj, nëse s'ka bëj. Më hersi. Shant. Nuk më dëgju këngën e Shanteraj kësaj. Ja rova emrin. Nga Kosova që është. Shantea. Alors, à la fin, c'est Yatan qui vient d'arriver. Ouais, Osman? Prof, duke nuk po di bë francesht që thuhet. Duke. Duke. Po. Qa do më thonë të thuj fjalin? Më thonë prof që janë një burrë dhe një grua, e kanë një tavolinë dhe janë duke pirë kafe. Mirë, duke pirë kafe, që kjo frëngjisht e shprejnë sikur të na që themi shqip. Për shembull, en parlant, duke folur, en buvant, duke pirë. Qartë? En mangeant, duke ngrënë. En cherchant, duke kërkuar. En chantant, duke
kënduar. Ha? Mirë, vetëm këtu ka forma kur bëhet përdorimi i tyre. Se për shembull tash në këtë rastin se domethënë elles sont en train, përdoret një formë ato janë duke, që është aksion i rrjedhshëm, ha? Për shembull kur them je suis en train d'apprendre. Jam duke mësuar për këtë, ha? Elle est en train de boire. Ajo është duke pirë. Më përdor këtë en train, okay? En train frëngjisht është shprehje që ka kuptimin kontinuitet që është duke bërë tani. Bah, Yeton, pourquoi tu es si retard aujourd'hui? Je aujourd'hui. Tu étais où? Où est-ce que tu étais? Tu travaillais? Tu étais en ville? Je travaille. Voilà, j'ai été au travail, bien, j'ai travaillé. C'est comment la situation en Macédoine aujourd'hui? C'est mieux? Oui, en Macédoine. Macédoine. Le corona, c'est parti? Ah, je crois corona. Petit. C'est parti. C'est parti le corona, c'est ça? Edhe pak po Ouais. dhe e kisha paraqetur do të që punë isha. Mirë, Jeton duhet ta Jetën e kam marrësh, të mërkur. do të na mbyllet kjo kanali, ju hyni me njerë, duhet ta zgjedhësh një foto dhe përshkruash çfarë sheh, ha? Sikur në shembull që i kemi këtu.